Partia Demokratike në përmjet sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi ka drejtuar 5 pyetje bashkisë Krujës dhe qeverisë për 2 pallatet e shembura në Thuman nga tërmeti 26 nëntorit. Partia Demokratike ka nisur mbledhjen e informacioneve për mosveprim kriminal të qeverisë dhe bashkisë Kruj për 2 pallatet e shembura nga tërmeti datës 26 nëntor 2019. Qeveria dhe bashkia Kruj duhet të japin llogari për vdekjen e 24 qytetarëve në Thuman, thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Pas heshtjes së qeverisë për pyetjet tona publike, sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi i drejtohet me kërkesë zyrtare për informacion qeverisë dhe bashkisë Kruj për 5 çështjet e mëposhtme. 1. Pas tërmetit të datës 21 shtator 2019, a ka kërkuar zyrtarisht dhe a ka kryer bashkia Kruj verifikimin e sigurisë dhe gjendjes së 2 pallateve të shkatëruara në Thuman nga tërmeti datës 26 nëntor 2019? Nëse po, ju lutemi të na vini në dispozicion dokumentin zyrtar që e provon këtë. A është informuar ose raportuar pranë Komitetit Ndërministror të Emergjencave Civile për gjendjen e këtyre pallateve? 2. A u verifikuan 2 pallatet në Thuman pas tërmetit të 21 shtatorit? Nëse po, kush janë ekspertët që u angazhuan dhe çfarë vlerësimi bën ata? Lutemi një kopje të aktit të konstatimit, verifikimit të hartuar dhe nënshkruar prej tyre. 3. A u lajmëruan banorët për gjetjet e eksperimentit, verifikimit? 4. Nëse godinat ishin vlerësuar si të rrezikshme, çfarë masa shumorën për strehimin e banorëve dhe ndalimin e hyrjes në ato banesa? Dhe 5. Kush lejoi futjen e banorëve në pallatet e shembura në 26 nëntor 2019? Dhe mbi çfarë baze u bë kjo? Mbyll njoftimin Partia Demokratike.